Mirë, zëmë një rast luftë, profesor, se tani po dëgjojmë kaq shumë që po flitet për luftë, për rrezikun e luftës, po armatosemi, po bëjmë armatime, po investohemi. Dalim tek Navy. Nga deti ne jemi të mbrojtur sa ç'duhet, nëse larg qoftë ndodh diçka për shembull. Atëherë unë do t'i referohem në fakt deklaratave të politikanëve shqiptarë. Politikanët shqiptarë në të gjitha rastet vitet e fundit janë referuar faktit që Shqipëria është anëtare e NATO-s dhe gjithmonë i referohemi artikullit 5 të aktit themeltar të NATO-s, i cili me pak fjalë thotë që nëse një vend i NATO-s sulmohet, është sulmuar e gjithë NATO. Unë mendoj që sigurisht që kjo është një garanci e madhe, sepse ti je anëtar i NATO-s, natyrisht je një vend me një garanci, një vend i mbrojtur, por je edhe një vend i ekspozuar në fakt në një moment të caktuar kur alianca përfshihet në një konflikt, nëse do të ndodhë në një konflikt dhe sa mund kontribuojmë ne për aleancën. Problemi qëndron që në të gjithë këto vite Republika e Shqipërisë si vend anëtar i NATO-s ka patur një detyrim për të shpenzuar të paktën 2% të buxhetit për mbrojtjen. Kjo gjë nuk ka ndodhur, po thuaj se në asnjë prej viteve, ndoshta në vitin e fundit ne kemi një rritje të konsiderueshme për shkak të situatave gjeopolitike, por dhe detyrimit që kemi si vend anëtar i NATO-s. Por e vërteta është që ne nuk mund të ndërtojmë kapacitetet vetëm me buxhetin e një viti. Pasi, kuptohet, të investosh në ushtri, të investosh në marinë, natyrisht kemi të bëjmë me investime të konsiderueshme dhe kjo është një barrë në fakt edhe për buxhetin e shtetit. Por nëse do ta kishim bërë në vite, sot ne do të ishim në një pozitë ndryshe. Nuk e kemi bërë një gjë të tillë, unë mendoj që sërish nuk është vonë, unë mendoj që politika duhet mendoj pasi e gjithë situata gjeopolitike tregon që bota nuk është më një vend i qetë, është një vend i trazuar, është një vend me konflikte, është një vend i cili në çdo moment mund të ekspozojë dhe Republikën e Shqipërisë përballë situatave të cilat kërkojnë le të themi prezencën e kapaciteteve të mjaftueshme dhe moderne të mbrojtjes së vendit. Dhe përqen pastaj krah të denjë dhe krah vendeve të NATO-s ku ne aderojmë. Po të shohësh në fakt të gjitha bazat që ne kemi patur dikur sot pothuajse inexistente, janë tjetërsuar, janë kthyer në marina. Unë nuk besoj se jahtet dhe skafet apo gomonet do të na mbrojnë nesër nëse do kemi një situatë. Kështu që ky është një gabim, do thoja, jo i vogël dhe ndofta unë mendoj që Republika e Shqipërisë dhe strategjinë e saj të sigurisë kombëtare duhet ta përditësojë me të gjithë ndryshime që kanë ndodhur dhe po ndodhin për sa i përket rrisjeve dhe kërcënimeve me të cilat ne përballemi. Pra, jemi në një dinamik dhe kjo dinamik duhet reflektuar edhe në dokumentin bazë të sigurisë. Pra nuk duhet të rim duar kryq vetëm sepse jemi pjesë e NATO-s. Ne, domethënë, ne na ka kapur kjo mania që jemi vend anëtar i NATO-s, kemi nevojë të ndjesim sepse janë ata. Jo, nuk është e vërtetë kjo, pasi duhet të dalim vetë njëra për zot vetes. Nëse ne nuk kemi zot e vetes, nuk na mbron dot i huaj. Kjo është. Atëherë libri është në duart e studentëve? Libri është në duart e studentëve, po përdoret dhe realisht pëlqehet nga studentët dhe natyrisht edhe nga profesionistët e fushës. Po, patjetër sepse janë të interesuar. Profesor, shumë faleminderit sa ishit në studio. Ne ju dëgjojmë me shumë vëmendje sepse është një temë pak e rrallë kjo. Një presim përsëri me njerëzit e detit, kështu që sërish jeni i ftuar në program. Faleminderit për mundësinë, gjithmonë kënaqësi jam me ju. Faleminderit. Faleminderit.